Në fakt, e para është që jam I lumtur që jemi në short për play-offin e Kupës Botës. Nuk prisja që do kishte në dhuratë, këtu janë të gjithë ekipet të forta, në bazën e dy kundërshtarët që e mundshëm për mua ishin gjithë fort. Polonia është një skuadër që në fakt kemi luajtur në 2-3 vitet e fundit, gjithsesi shumë e fortë, me një nga yjet e futbollit evropian, por ne do të tentojmë shanset tona. Duhet të përqendrohemi maksimalisht tek Polonia, të shpresojmë për ta kaluar. Unë nuk kam pas asnjë lloj dëshire në fakt para se të vinim, se kë nga 4 kundërshtarët e vazës dytë do doja në grup. Në fakt ashtu siç erdhën punët, short nuk do më pëlqente vaza e parë që ishte një ndeshje në Wales dhe e dyta kundër një kundërshtar I mundshëm si Italia. Të tjerët më duken gjithë shumë të fortë. Ne në letër nuk jemi skuadra favorite për ta kaluar këtë play-off, por gjithsesi do bëjmë maksimumin. Futbolli nuk është matematik, është lojë që ka shumë të papritura, ka emocione dhe unë shpresoj shumë që ne t'i dhurojmë sportazhëve tanë emocione pozitive.